Përshëndetje. Përshëndetje. Atëre, si erdhët deri në këtë vendim dhe çfarë simbolizon ky hap i juaj ditën e sotme që konkretizohet me mbylljen e auditorëve, dyerve të tyre? Atëre, kemi për të treguar që ndryshmërinë tonë deri në fund kavës. Ne kemi provuar gjitha protesta para kryeministrisë, protesta para ministrisë arsimit, para dhe zërë i nuk u gjua. Edhe në sot, dhe si një shenjë rezistence dhe revolte, ne i qeverie cila gjem tani është treguar e shudhë. Atëre ju a tham që kjo është i mjetë për... Shka u forma, si nga format kryesore, që ne tregojmë rezistencën dhe që ndryshmërinë tonë në mbështetjet kauzës. Ndërkohë, ky do të jetë hapi i fundit apo keni parashikuar edhe të tjera forma të protestuarit? Ju jemi shumë student nga Fakulteti i Drejtësisë, bojkoti do joni parë si Fakulteti i Drejtësisë, ne kemi filluar bojkotin me turne. Atë përshëndetje, kemi të bëjmë një denoncim. Ne bëjmë fjalë forcave policore që mos ndërvin gjumshëm tek studentët, protesta janë fajtore, ne po protestojmë pikërisht në mjedisit ku ne marrim dije dhe nuk kemi kostumin për askën. Konfrontime me forcat e policisë ditën e sotme? Po, kemi marrë lajmërinë se do ndryshojnë forcat e policisë në ambientet tona në këto moment. Ne kemi bllokuar vetëm ambientet ku ne bëjmë mësim, sallat e lekcionit dhe seminarit. Në ambientet e administratës nuk kemi një ndryshim fare dhe nuk kemi asnjë punë. Pra ju bëjmë thirrje, zyrat pedagogëve janë hapur, ne ju bëjmë thirrje forcave të policisë të mos na shqetësojnë në bojkotin tonë. Në fakt, kjo ishte alternativa e vetme për ta çuar këtë nismën tuaj apo këtë reagim drejt kësaj qasje radikale në Thonjza? Po, pas protestave të mëdha, kjo ishte një ndër alternativat e ngelura për të çuar dhe për të dëgjuar zëri janë. Keni besim, mendoni se mund të ketë një reagim ndryshe nga sa është bërë deri tani? Pas kësaj lëvizjeje? Kemi mbështetjen e njëri tjetrit, besojmë se zëri janë do të dëgjohet. Në fakt, në fakultetin tuaj, nëse mund të thoni, si është raporti me studentve, në rastin konkret ju që protestoni dhe atyre që duan të vazhdojnë mësimin, kushte normale? Të gjithë studentët, nuk të nuk ka asnjë student që kërkon mësim, të gjithë studentët janë në mënyrë paqësore. Studentët nuk ka patur asnjë kundërshtim nga studentët e tjerë. Nuk kemi patur studentë cilët kanë kërkuar që të bëjnë mësim për të ndërshtuar bojkotin tonë. Kjo ka arë si pasojë një mbledhje nga gjithë studentët e juridikut, si edhe e kemi bërë me votim, me dorë, dhe shumica ka vendosur për bojkot. Disa nga studentë kanë vendosur që kanë pjesë në gojimit, apo e uzurpimit të fakultetit, dhe disa tjerë kanë vendosur që kanë ndërshtesin të nga jashtë. Në kuptoj. Në fakt, pyetja ishte për të kuptuar ndoshta më shumë ne dhe publiku se nëse jeni në unison me njëri tjetrin, bojkoti mund të ishte edhe duke mos qenë pranishëm në leksionet dhe pa mbylljen e dyerve apo edhe format të tjera siç keni bërë me karrige, me tavolina, cilat janë format të protestave që ju keni menduar si të drejta për të çuar kauzën tuaj deri në fund? Atëherë, çdo gjë që ne kemi bërë sot është e drejtë, përderisa ne kemi bllokuar vetëm pjesën që ju takon studentëve. Sa ajo pjesë që është bllokuar me karrige është pjesa jonë. Ne nuk kemi zënë fare administratën, ne nuk kemi asnjë gjë me pedagogët, domethënë pedagogët e Fakultetit të Drejtësisë na kanë mbështetur, nuk kemi asnjë gjë me dekanin, me rektorin. Ne kemi gjithë me qeverinë dhe kërkesat tona ja drejtojmë qeverisë, andaj ne nuk kemi asnjë shkelje të digjit dhe nuk kemi zënë administratën publike. Ne thjesht po rrim në atë hapësirë që është hapësirë universitetit që neve na takon. E qartë, ndërkohë folët për pedagogët, si është mbështetja ose jo e tyre për këtë protest? Kam fjallën jo vetëm për aktin e fundi që keni bërë për bojkotuar në këtë formë, por edhe në ditët e kaluara. Si ka qenë qasje e tyre të paktën fakultetin ku ju studioni? Mbështetja pedagogëve ka qenë maksimale, si e dekanatit edhe dekanit fakultetit tonë. Andaj edhe ne kemi arritur në këtë pik të kësaj lloj proteste në një shumë mënyrë, edhe kemi mbështetjen e të gjithë pedagogëve edhe kemi marrë në sakt reagimin e tyre në formë të shprehur midis studentëve që është e drejta jonë që të kërkojmë të drejtat tona si student. Ju jeni student në ciklin bachelor apo master? Të gjithë. Jemi të gjithë, nga studentë të ciklit bachelor edhe master. Atëherë, për të kuptuar edhe më shumë, përfitoj nga rasti që ju kemi në komunikim të drejtë për drejtë dhe ju falenderojmë që na mundësuat një gjë të tillë ekskluzive për ne në fakt. Nuk keni besim
jeni skeptik se do të ndryshohet, apo ka ndonjë arsye tjetër, sa i përket një, ndoshta një prej çështjeve më debatuara dhe më të kërkuara fort nga ana juaj, që lidhet me tarifat e studimeve, për të cilat është thënë që nga janari do të përgjysmohen dhe do të hiqen për kategoritë të caktuara. Pse nuk mendoni se kjo mund të jetë e vërtetë dhe pse është tashmë në fletore zyrtare sipas kreut të qeverisë? Po sepse ka dalë vetëm në intervista dhe ne në zyrat e financës edhe në sekretaritetin muslimore nuk ka ardhur asnjë shkrim nga kryeministri apo nga ndonjë VKM e firmosur apo e kaluar në parlament për tarifa. Që ti po VKM-ja nxjerr nga kryeministri nuk ishte në bazë të kërkesave tona, por sipas mendimit të tij personal. Ne kemi kërkuar përgjysmën e tarifave për çdo cikël studimi. Gjë që sipas kryeministrit përjashtohen studentët master. Dhe ju nuk vini dakord me këtë. Nuk bëjmë dakord. Sepse sido që tjetë, edhe studentët bacelorit do jenë të nesëme në master, si edhe bëjmë ndesh vetë kërëministri me sharin e ti, cili shonë që master është një studim për studentët e ekselentës, por a i pranon që studentët të shfutin në master me mesatari 6.5, si edhe në privat të shfutin me mesatari 5. Kjo është kontradikt e vetë kërëministri në shalit e ti. Doa të thëmë dhe diçka tjetër. Po, pa tjetër. Sipas ligjit të arsimit vitit 2015, vneni 5, forcat e policisë dhe rendi nuk mund të ndërhyjnë në ambientet e fakulteteve, sepse kanë autonomi, dhe atë mund të ndërhyjnë vetëm kur lëhen nga dekani, ose për shkaqe të jashtëzakonshme. Ne këtu thjesht po protestojmë në mënyrë shumë paqësore, nuk ka dhun, nuk ka asnjë lloj gjë, nuk po shkaktojmë asnjë lloj trazirash dhe kërkojmë nga forcat e rendit që qëndrojnë larg kësaj proteste dhe të mos afrohen pran ambienteve të fakultetit. Disa herë që në orën 7 që ne kemi ardhur këtu përpo që të hapeshin dyert dhe ne me bisedime zgjidhëm dhe i mbyllëm sërish dyert vetëm me studentën. Ndaj kërkojmë që forcat e rendit mos ndërhyjnë sërish. Në fakt, një marrëdhënie e ngushtë me studentëve dhe pedagogëve, pa diskutim që është e tillë, por sa i përket pedagogëve, mendoni se ju mbështesin për të drejtat tuaja, apo mendoni se edhe ata kanë probleme që përfitojnë edhe nga ky moment për t'i bërë ato të ditura, edhe pse jo aq hapur? Si e mendoni ju këtë? Gjatë një diskutimi me dekanatin në fakultetin tonë, kemi hasur edhe mbështetjen e tyre për ata vetë. Qëse kërkesa tona si edhe një lehtësim për vetë pedagogët, ata të cilët janë pedagogë të shkëlqyer, të cilët kanë bërë shëndet vërtetimir, flet. Prandaj edhe ne vetë si student nuk kemi qenë kundër pedagogëve, apo dekanatit, apo rektoratit, po kemi qenë në mbështetje me ta, edhe ata në mbështetje me ne, sepse kauza është e përbashkët.